Sot në këshillin e ministrave i hapëm rrugë lidhjes një marveshje të re mes mbretërisë së Spanjës dhe Republikës së Shqipërisë në fushën e ekstradimeve. Kjo marveshje është shenjë besimit fort ndërmjet autoriteteve gjyqësore mes dy vendeve tona. Natyrisht, Republika e Shqipërisë ka patur dhe ka bashkëpunim me mbretërinë e Spanjës në fushën penale edhe sot, por ky bashkëpunim është bazuar dhe bazohet në Konventën Europiane të ekstradimeve të vitit 1957. Në përmjet kësaj marveshje të re që ne nënshkruajmë sot me Spanjën, ne eliminojmë një penges ligjore që ekziston në bashkëpunimin ndërmjet dy vendeve tona dhe që ka të bëj me rezervën ligjore me të cilën Shqipëria e ka ratifikuar Konventën Europiane mbi ekstradimin për mos lejimin e ekstradimit të shtetasve shqiptar drejt Spanjës dhe anasjelltas. Në përmjet kësaj marveshje, eliminohet kjo penges ligjore dhe tashmë me mbretrinë e Spanjës, autoritetet tona gjyqësore do të lejojnë ekstradimin reciprok të shtetasve shqiptar në drejtim të Spanjës dhe anasjelltas. Kjo marveshje ka për qëllim të forcoj bashkëpunimin ndërmjet autoriteteve gjyqësore ndërmjet dy vendeve tona, të përmirësoj institutin e ekstradimit të shtetasve të dy vendeve tona, por pse jo, është edhe një instrument shtes në marrëdhëniet juridiksionale në fushën penale ndërmjet dy vendeve tona dhe një sinjal i qartë për botën e krimit që çdo shtetas shqiptar që kryen një krim në territorin e Spanjës nuk mund gjej shtren në Shqipëri dhe anasjelltas. Çdo shtetas spanjoll që kryen një vepër në Spanjë dhe që vjen në Shqipëri nuk mund gjej vend as Shqipëri përveç se ti nënshtrohet drejtësisë të secilit vend. Pra është një mesazh i qartë që tashmë shkon për botën e krimit në marrëdhëniet tona në fushën penale me mbretërinë e Spanjës. Nëse ka pyetje, faleminderit. Po? Zotë Ministre, në këllit dëmima nga Vision Plus, a ka një shifrë të saktë se sa persona janë të përfshirë në këtë proces? Jo, nuk ka një shifrë të saktë në këtë drejtim, sepse marveshja e ekstradimit që ne do të i hapëm rrugë sot me mbretrinë e Spanjës përfshin të gjithë zinxhirin e bashkëpunimit në fushën penale, si hetimin para prak, ashtu edhe personat e dënuar me vendim të formës prerë. Natyrisht që ka një shifër për personat e dënuar me vendim të formës prerë në mbretrinë e Spanjës, gjë të cilën nëse ka interes mund t'ju avëm dispozicion në Ministrinë e Drejtësisë, pasi ta rakordojmë edhe me prokurinë e përgjithshme.